Marr diçka. Diti, më fal, që unë rrëmëzoj pak. Do unë po shoj natën, nuk e di çfarë. Hajde, më sot. Po, Shefe. Po, ka dore psikologu, do të s'jam mirë. Niveli... Me keqardhje po e tham, niveli i trunit, i kapacitetit truve, disave, nuk janë të vetëdijshëm çfarë probleme sinqerisht kanë me pas në jetë. Do me thonë, këtu nuk je as me lujt, me njeri marrin gjanat personale, hun dalin këtu, ti ja potencon që në lojë, në lojë, gjanat krejt personale nuk merren, gjanat krejt afër zemrës nuk merren, do piskasim, do ulurojmë, do asi, që sikur, që, po, më erdhën tret mulçun. Jo, Po, i palova, tak, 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 po, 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 Kur, po, more? që e parës. Që te paketin e Po, parë? po, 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 po. Dytin? Po, po, bateria, po, be bateriat kur i prune. A e qitë frigider? A e qitë... Edhe u kapte muhabeti, ky farë lëndrimi, nuk e kom prit unë e piteje pjasi edhe po ma bën tha, që Alba arriti me qitë pri takit, tash ti, a di mas pari me e bo dallimin, tash. A e di tash ti diferencën kur unë e bisedoj me te, edhe kur flasim na thash kemi fol për gjana, thash ndoshta thash na kanë hik. E nëse ja kom ngrit tingullin, nuk do me thonë thash që unë e kom pas me to diçka personale. A din thash me bo, thash diferencimin mes debatit, kur kemi, kur konfrontohemi, edhe kur është konfronti drejt për drejt për diçka shumë të fort, e me dal një, a ju, si mundesh me fol kur nuk e din ti? Pi taktit mu s'unëm të muri plas, unë s'plasi. Nëse e ngris tingullin, është një arsye, po nuk do me thonë që mu më ke qitë pri taktit. Po dhe që sa se të e kuptu, edhe Nuk po din me bo dallimin, e kanë mësu. Ke dalë për vetës. Fiton kush arrin me qu me piskat. Hej, ku, Allah, Janë shumë adoleshent ata të a jetu më kuptu? Po, Klodi dhe Londrimi tash janë ka shumë thënë unë që adoleshent. Me dalë për vetës, vlla, Do me thonë për qeshmen, Unë që me mu thash, këtu thash, e përfundojmë. Këtu thash me njëherë thash vi. Edhe ajo munu, ajo e vogla. oh, Veç a kom bo ti, stop, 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 stop. Edhe mu gjujt, po tash, a e ke kry, tash, okej, edhe i ka. Do me thonë, qyre. Në të mashtru ata. Duhet bëj viktimizim me falsifitet. Këtu mos ka më të dhim të kush. Jo. Se mu viktimizu... Unë e kom bo ca kom bo, thash Alba e din, I kom thash unë drejtu, thash unë e kom mbrojt. na mi marrë vesh. Po. Thash edhe çdo konfrontim për diçka, nuk ka konfrontim ajo. Ajo është, hajde po bëjmë pak atmosferë, po nuk po e kuptojmë. Do qeshim, u, do përdhosim. Loj është. Kom shku, nuk i nënshtrona unë kërkujt vitë zotit, as nuk asi, kur gjo dëm nuk i kom bo, as nuk e kom e ofendu personalisht këta, nuk i kom thonë ti e kështu, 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 s'ja kom Edhe ke thonë. kërku falje që ke Edhe bërë kom zemër. shku i kom kërku falje, në arsye krejtve. Që me u kuptu që është në kuadër të lojës dhe unë nuk kom kur gjo personale me këta. Edhe ti del një kloshar që s'din me bo analizë, as nuk din me bo diferencimin. Çfarë analize? S'kan tru për analiza, diferencim. Që nëse ngritet to tingulli, është për një arsye të momentit. Po s'do me thonë që unë nëse... Personale, po. Janë shumë adoleshent aty. Ata bëjnë llogari kur ky ka bë komedi show për të tre, Na let, e more vesh ti na situatën? let jam kështu, kërvniq kjo Që këto. është e fundi? Ky Kur gjo, s'ka, unë e ta paloj, unë e ta prej edhe natën e Ky mirë. ka bë comedy show për të tre. Ata e kanë viktimizu situatën, ju e keni pas me Elionën. Jo, more. Qa adoleshentësh, Në menaxherin të shumë. edhe qa turpi që du me kriju një faktor viktimizimi brenda shtëpisë bazuar në falsifitet. Sepse vetë ajo është që e mban veten intelektuale dhe të Ti më fortë, shumë zhejë. dhe vetë ajo shkon atë e ngacmon me pyetje, që fjala tenton ta nxjerr atë nga vetja me ofendu vetë Elionën. Që? E kupton Kën? çfarë po bëjnë këta? Unë e vish një anë, një. Unë nuk mund bisedoj më me ata. As me Londrimin, as me Klodin. Okej, i shijoj momentet kur këndoj me kurbet. Ej, shumë është e thjeshtë. Ata nuk janë për asnjë gjë tjetër. Shumë është e edhe nuk, nuk kemi nevojë me diskutu punën. Po. Tek e fundit tash unë dola edhe za një cigare, edhe ku thash puna. Pash, thash që aty, ambient, Allah, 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 po. thash, kurgjo, thash, personale, çka? As nuk ka të fundu, as nuk ka kërcënu. Ama ti ke kesh, po thash, normal që ko me kesh. Se tha, në kuadër të lojës. Do qeshim, do, do piskasim, çka është tash problemi me juve? Çka puna? Tash nëse unë pas na kesh me një situatë caktume, ose nëse ko kna kap me dikon, ti me njerë dush me menu që unë jom i keq, ku, ku, ky qa ko, ka dallavergji se kemi dit, ku e din ti çka jom une? Për momentin që 5 minuta jom kap me këto dhe unë jom njeri i keq? Jo. Ose nëse pas na kesh me ty, Unë tash me njëre, Jo, o pa, ky njeri i keq. Edhe mes shoqërisë reale ekzistojnë përplasje, është gjëja më normale që ekziston. Rikthimi pastaj prapë e tregon që është shoqëri reale. Që tash, ka me ndodhë ajo. E unë e pri nesër, që po ju paralajmëroj, O diti mos u merr më me paralajmërime. Ke një javë, vetëm paralajmërime. Ja, ja, ka nis ky. Sa kena nis ja, kena nis sot dje, jo, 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 ka nis shumë mirë vëllai. Bëm me këta muhabete paralajmërime. Prit, prit. Alba, Alba. E di për çfarë e kam. Alba, që po ta parashton? Që po ta parashton vllaçka? Për ty që me nis me tjera. Jo me Nuk e di pse jena mas pari Që po ta kallzon ditin? Po të pyes. Tash te ma din trunin mu, kapacitetin. Edhe ko mu kap, në çka duhet mu kap? Qysh du na jo mu kap? Jo me u kap, nuk po them me u kap. Po duhesh mu kap, se me ata s'ka formë ndryshe. Tregoj mungesë respekti, ju a tregon pse po tregoj mungesë respekti, kaq. Është shumë e thjeshtë. E, që kjo? Që që kjo? Ama kjo të mos ta prish jo, Po flas me Arditin, jo, jo me ty Toni, jo, jo, Ari kur fol me Arditin, fol edhe me neve. Po, e çela, se diskutova edhe me ata. Të njëjta gjë që mundet me ja u përçu, e kryva me ata. Nuk o që nuk fola me ata, po flas me ta. Se të une nuk ka me bajt llafe, që ajo ishte muhabeti sa. Tavolinës i mësova që une kështu nuk kom qef. Kështu s'kom qef, se nuk është një. Kështu s'kom qef. Ki qka me mësone s'u ma ftyrë. Baj pi këtu, të merr atje, ço atje, shtin këtu, te une jo. Te une jo. Po, po. Jo, Se nuk është lojë. Unë e bërtas. Këtu ka eskalu komplet situata. Kjo nuk o lojë. Kjo lojë nuk është. Kjo lojë nuk është. Kjo është bajtje llafesh. Ky tha kështu, baj llafet prej atje, të merr ço atje. Jep koordinata. Nuk është lojë njerëz. Që po thot ai lludo. Do të po presim marrë sa bësh. Është bë e tepërt. O bë e tepërt. Është bë bajate. Nuk funksionon vetëm gjëra momentale, ashtu si duan ata, po vetëm momentale. Nuk munde. Kush do të qofsh, edhe unë. Nuk do të ishte në rregull. Edhe këti japoni fakt, po s'e njëjtë. Nuk është në rregull. Po, njëri njëri mega njëri me turp. Londrimi Klodi janë adoleshent vetëm me gjëra momentale. S'është normale. Ata janë moshën e Lionës. Vallai, kur po thotë Ludës është shembull i mirë, pi gjuhën. Adoleshent që funksionojnë me gjëra momentale, nuk din ndërtojnë raport. Sot ka u bie shumë. Sot ka u shumë. I vlerësoj shumë. Edhe pse kanë ju gjujt. Edhe ato e përmbledha. Po. Çat. Çat çikën. Eliona? Jo bre, që këto, po. Jasmin? Bia. Bian. Ajo po ma bën mu nëse nëse mur me fol, na nga tash me njerë muhabetin. Për kon? Okej. Boll tash këtu ma keni pru. Ky tha bonja dhe u këty po ma bën halli asaj. A nëse nuk të pëlqen, konversata, shko tha, del tha qu, tha shpia tha është e madhe, mu. E kupton? Ajo me gjithë e ka kështu. Jo, ajo lëndon, ta fruar. Lëndon, ta fruar. Qe, mo. Edhe në kamerë të ka zë. Qe. E di pse e bën, do ta them pse e bën. Sepse ka frikë nominimin. E kupton ti pse ka shpëtu ajo? Unë kam nominu atë radhën e jo, kalume, po e kuptoj që se nominojnë tjerët. Ajo ba me bën, mu pa me ma thënë e ka kuptu. Ajo ba me bën namin për me rënë sy, për me bë viralitet, pastaj të vjen urtë e butë, urtë e butë, që ty të vi gjynaf për atë dhe se nominon atë. E mu mo së Pse ajo afrohet para prajmeve? I bën goditjet pas prajmit, 2-3 ditë ose ditën e fundit para prajmit, si angjëll. Me mu nuk ka më si angjëll. Qëto mire ka. Ajo ka frikë nominimin, për atë arsye, një herë të godet ditën pas prime-it? Nëse është e shkrume me dal edhe me la që e marrë në konkurim ki me dal. A e keni vërejt që Bia gjithmonë një ditë pas prime-it sulmon? Të lutem, mësohu me ndigju kur fol tjetri. Nëse je edhe me laçe, një sen duheni me kuptu. Mos e stërforconi vetvetin. Mos e stërforconi vetvetin. Nëse është e shkrume me fishkllu, nuk ka forcë bote përveç Zotin e jep emën, me nejtë këtu asnjoni pi neve. Qa, mu qartë, shembull pe marrë vetveten, mu qartë kauçat mi qu, me murin me e grith, cullak me dal, kur është e shkrume, maron. End of story, Po, mshelet si është njëri. kismeti, është Duhet me pranu faktin, ka disfat, humbje dhe ka vazhdimësi. Kjo është forma e lojës. Këtu, komplet javën, ose pjesën e parë të javës, kur ju vjen voja te Aktivizohen gjithë natën e fundit. Arla, urla, arla, urla. Ej, Ndërsa Bia është e mençur e bën të kundërtën. Njerëzit, jo, ajo se bën se mos ti mani, mo e Ore, kam pa unë vetë si na lëshon disa personave deri ditën e po parë pas prime-it. Nuk i ec për vetë faktin që ai nuk, nuk Ja ka... pas po e nominojnë, edhe pse i sulmon pa disa Dëgjam, veta. dëgjam. Është vetëm momentin pyetje. E di që momenti, ama sa i ka zgjat pak, e Jo. katër javë kam mbijetu me këtë gjë. Do flasim për kohë të shkurt. E di, e di, ama katër javë i kam mbijetu. Ta thom Arditi, kur është e shkrume me dal, del, pajtohesh me realitetin Po. dhe kaq ishte. Ama ajo del pasi e nominon shtëpia. që Luft ti të bojnë, unë s'kom pa kaq njerëz të unt, të unt, publika, nuk mundet me dash qaq me njëherë. Publikës i hin për momentin në zemër, ka ndryshu loja e njerëzve publikës. Ta afrojnë edhe të largojnë si kur me qenë kur Kush gjohiq. hiq? Edhe tranojnë. A bën me ditë çka i ke thonë këtinëve? Pes pare nuk jepin. Këtinëve që shqytar. Që ato, ja u thash, se ke- e patën të, të e keshmja. Erdh ky me bateria, unë kur isha tu konfrontu. E çka po thonë keni bulizu U, b- e, qështu diçka, vajzën. edhe thash, jo, jo vajzën. Çdo sambull i Komplet zëm këto, garnitura. Çdo sambull i zëm. Trio. Thash, kom drejt, thash me art, me kesh, me asy, thash, mu më qënë me kesh, thash. A i ke atmosferë, thash, për me A ishte kesh. comedy show. Çka? Personale, thash, me kërkon kur gjo s'kom. Hiq me asnjonin. Se thash se mu s'm intereson mas pari. A e kuptoni, thash, njerëz që mu nuk më intereson. Hiq s'm intereson. Jo, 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 unë po çudit na Hiq, thash, nuk më fjalë për ata intereson. gjithë Hiq, ku e bullizëm, din, për thash, ti neve pse jo. kom keshun? Atyre ju ka ardhi na që ky mori vëmendjen e comedy Vëmendjen, show. po. Ku e din, thash, Edhe që shtrëngoheshin, kom mos keshun? qeshnin. Unë e thash se nuk ndejta. Ja, shto i kam. Dola. 18 me 2. Shkova. 18 me 1. Zero. U kry muhabeti. Ata e synojnë që të bëjnë comedy show dhe nuk e realizojnë dot se janë adoleshent. Ky e bëri shembull sonte, edhe ata më e kanë inatin Asnjë kështu fjalë se kanë gjak qitë për goja. brenda. Hiq, nisem Dhe me prandaj fajnë. rrinin ashtu. Janë kuq, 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 ai tjetri verë. S'më ishin me besu Ti me që edhe ma nalë Edi mu. me neve. Më ka zu ku kom e Ai nejt, natën, edhe a matën, qaj, Edi. a qeshi. Në hajde, I se idit ja kanë lujt. si këter. Ja ka lujt? Ja kanë lutë jo. Normal. Neve dy pikat e dobta. Po. Kanë lujt, po tash e Ti ma mu menaxhim Edi atje, ky knena, kjo knena, kry. Po. Menaxheri. Një debat, Veç një Një sekund, temë. që do sane i bojna kurina veç na, a bën, me, a bën Po, qëto klutna. okej. Rregull. Jo që diçka, po thjesht ka persona që mujnë me shku mi qu fjalë tani. Kaq, unë i thom Rregull. sanet shumë traq. Rregull. S'kam san kundër te Alba, po nëse vetë se don, Çfarë? mos me... Qa po flet? Po, jo, se s'kam besim të te ik, san. San, Mos, mos fol, domethënë çka nin për neve, çaq. A Leli. ka mundësi mos më ofendoni mu me këtë lloj niveli? Faj se Se unë vetëm për bullizova. një gjë që njihem, Po, nga moshat 15 vjeçare Nuk e di deri në zemër se moshat nuk njoh unë e 70 ty, nuk e njoh vjeçare, kur kom të mbrana, nuk e njoh kur kom të branda. Shumë për besnikëri edhe për lojalitet. Kadal, Na Alba, keni parasysh. pëllëshan. Nuk Unë nuk folëm merrem me kur gjo këtë lloj niveli keq, bisede. se s'kemi Kadal, nevojë Alba, me fol, pëllëshan. as ofendum dikon. Kjo ishte tamam rregull. Nuk fola për kërkon, as nuk diskutut, as njoni prej juve nuk shtut, nuk fola, as po komentova për dikon kurgjo keq. Thjesht, tregova një situatë, një sjellje jo të këndshme ndaj një personi që nuk duheshte, ndaj meje. Ishte krejt ka une. As nuk komentut, as nuk shtut, as nuk folet. Tregova se çka ndodhi në lidhje me mu. Çka më thanë edhe une e komentova personalisht çështjen. Dhe jo asnjoni nuk e thatë asnjë gjysë llafi. Kështu që s'ka çka me u përçu, s'ka çka me u folë. Edhe e thjesht. Yes. Qaq. Kaq. Po së qartë ne, ka dalë. Jo, bre çika jam se nuk më intereson, ama nuk duhet me, me, me menu, me pas kujdes. Sidomos ndaj me se kom shumë konsiderat ndaj, ndaj, ndaj secilit. Menaxheri! E, po këri. Ngam! Bravo! Se, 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 ngam, Edi, Edi, Edi. Edi. Shit, no. Edi, ta ngacmun edhe Arditin. Ta dish. Ka me dalë keq. Ta ngacmun No. edhe Arditin pa asnjë arsye të tretë, ta dish. Qashtu? Dije. Koko, no. Po. A din? Nëse... No, jo, valla, unë, unë s'du me më kap kamera në qasë sane. Ton, pritëm një hytë te, te Edin Alt. Hej, natën e mirë. Hytë te Edin Alt. Bosh, mirë, po më pëlqen. Ha? Po më pëlqen që kjo. A din çka, çka, çka është puna? Kur veç llogaritet loj, kjo nuk është loj. Edhe e dyta, pa marrë parasysh se çka, qysh tek, duhet me pas shumë e, të fort arsye Po. për me ardhë edhe mu, mu drejtu në atë formë. Ata janë thjesht adoleshent, nuk Jo, jo, kuptojnë unë, përgjegjësinë jo, jo, e gjësë që në kanë rregull, në mbaroj puna aty nëse po du me diskutu mo, po turpi është ma i madh se Stambolli. Gjithkush le ta mban ndër fytyrën e vet. Nuk pe kuptojnë faktin që Arditi e kom bo temën. Po. Unë qe ku e kam. Qe ku e kam. Da, a dal, qe ku e kam vlla çka jot. Po. Qe. Qe ku e kam. Unë për një vjet i bëj, që këto i bëj unë për, as për një vjet. Katër hita unë e bup. Edhe unë nuk jam prej atyne me pak, se s'po du me, me bo Po, po. kategorizime. Është puna, të paktën, të paktën. Kur të dalin pak ma t'rit, u s'du me pas ndaj me naj kujdesa, se nuk më bëhet vonë tek e fundit, se unë e di që çka është kjo. Pa ma, si gjenerata ma të reja, ku o konsiderata? Edhe qa kanë me mendu njerëzit jashtë? Kur nuk din me respektu një ma të vjetër, jo me më kursy, nuk din me bo dallimin. Me më kursy, edhe me pas konsideratë është nata dhe dita. Pse do thush, mos më kurse, nëse mendon që duhesh mu konfrontu, me debatu me mu. Hajde, se për qato ko marrë. Ama me tregu, mos respekt pa të bo kurgjo, me fajin e tjerve, e ha, për shembull unë, më vjen so shmu, tu menu që unë jam me dikon, jo mërë, unë, unë jam Arditi. Po. A e kupton vlla çka? E kuptoj. Edhe.